Sot në orën 19 në stadiumin Josy Barthel luhet miqësorja Luksemburg-Shqipëri, një ndeshje testuese në prag të takimit zyrtar ndaj Izraelit në 11 qershor. Trajneri De Biasi do të hedhë në fushë një formacion eksperimental, ndërsa në konferencën për shtyp ka deklaruar: "Në partita questa per noi è un test importante contro Ndeshja ndaj Luksemburgut është një test i rëndësishëm për ne, pasi ata futbollistë që do të hidhen në fushë kanë një mundësi të mirë për të më treguar se duan që të jenë titullarë edhe ndaj Izraelit. Kemi një javë kohë për të përgatitur ndeshjen me Izraelin, një ndeshje shumë e rëndësishme. Mua më kalon një shije të hidhur humbja në nëntor në fushën tonë. Më vjen keq që nuk do të kemë në dispozicion bekim balejn të dëmtuar, ndërsa të tjerët janë të gjithë të gatshëm." De Biasi flet edhe për dy lojtarë me të cilët ka pasur polemika, për të rikthyerin Ergys Kaçe dhe për të përjashtuarin Taulant Xhaka. Kaçe më ka dërguar një mesazh dhe më ka thënë që ka kuptuar që ka gabuar, ndërsa Taulant Xhaka nuk ka bërë asnjë tërheqje nga pozicioni i tij. Ai ka braktisur një grumbullim të skuadrës dhe po vetë përjashtohet. E mbyll De Biasi. Pas miqësorjes ndaj Luksemburgut, kombëtarja do të stërvitet në Stamboll për ndeshjen e 11 qershorit, kualifikuese për në botror.